Ramush Haradinaj ka hedhur akuzat të rënda ndaj kryeministrit të Kosovës, Albin Kurt, duke e cilësuar atë si një argat të Serbisë. Si pas kreut të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Kurti dhe ekipi i tij po përpichen të zvoglojnë fajin e Serbisë në kontekstin rajonal. Kurti dhe të tjerët janë argat që synojnë të shfajsojnë Serbin duke i zvogluar përgjegjësit për veprimet e saj, tha Haradinaj në një deklarat për shtyp. Haradinaj theksoj se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara duhet të kishin qërtuar Serbin për sjelljen e saj gjatë këtij tubimi që lidhet me ngjarjet në Srebrenicë. Pse nuk u bë asgjë për të adresuar këto sjellje? Si mund të lejohet një ndërhyrje e tillë në proceset zgjedhore të një shteti fqinj nga qeveria e Kosovës, pyeti ai. Mëtej Haradinaj shtoi se sjellja e Kurtit dhe qeverisë së tij po rrezikon marrëdhëniet e Kosovës me aleatët e saj euroatlantik, veçanërisht në kontekstin e Maqedonisë. Ata po ndjekin një rrugë që mund të shkaktojë tronditje të mëdha, tha Haradinaj duke aluduar se kjo qasje mund të dëmtojë seriozisht pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Haradinaj përfundoi duke theksuar se veprimet e Kurtit nuk janë thjesht gabime, por pjesë e një strategjie të qëllimshme për të ndihmuar Vučićin të përmirësojë imazhin e tij ndërkombëtar. Kurti po e ndihmon Vučićin që të mos duket aq i keq në sytë e botës, pavarësisht sjelljes problematike të qeverisë së Kosovës, përfundoi ai në emisionin Pressing,